Mosin që para do ditëve unë ktheva pe Amerikës. Shnoshe mirë bashkë. Një burmi ka shpi, të më në shpi, në dhenit luksoze. Edhe mu afrut dikush, dhe tëtë edhe më tha, e, para minohë, aje kish një informat, që Berat Buzhalla i ka marrë, para një muj, në prill, 3 milionerë. Zoti Gashi, nuk po du më nalë me këto, se nuk jam etike. Po aje po thët, i ka marrë Berat Buzhalla me 3 milionerë. Të mdo në kjë pokalëzën fakt, zoti. 3 milionerë, 3.60 euro. Edhe jënë... E pa drejtë muslimu gazetarin këtë asë. I jënë pagu prej Shqipërisë. Unë nuk pëthëm që jo kremë. Absolutisht pëthëm që jo kremë. Munët me qenë shqyke i kompanijës, munët me qenë një arsye, po kër i merë dikush 3 milion në bankë, në prokredit bankë në Prishtinë, unë nuk pëthëm që du të me nëjarë me shku prokurorinë, me qu edhe me hetua farë punës, së sigurisht që i ka mbulesë. Edhe pra pëthëm, dirë sa gjërat nuk jenë të vërtetume, asë mujna me thonë që është anej keq, për deponimin e 3 milion euro nga Shqipëria në emën të Berat Buzhallës, asë nuk është keq, që dikush përmenë 10-20 pa thonë kur që heqë. Ku i ki marë, Buzhallë? Sa është pasuria ju të Buzhallë? Në qëfar kuptimi sa është? Sa kom kesha, sa kom pasunia? Sa është pasuria, kapitali ju? Që si pike parë, kërë më konë deputete, kom deklaru së dëherë. Njëherë se pa ta deklaru si revolt politike, e përfundova në gjyëgje, deklaruva krejtë. Pasuria jame, është e jamja, po one po të garantoj ty një gjo. Qysh thash për Liburnin? Thash nëse del që në 2010 në policia ma ka konfisku një cent, në 2010 në qysh genje i Liburni, une nuk dalë më në televizor. E ti po i referosh vetëm 2010-es? Për të pak. A vetëm 2010-na? Ever, në gjithfar do periude. Kluta, sepse ma specifikove në 12 muj. Gjerë logarinë e parë, menej që e kom hapë 2001 në bankë ekonomike, të parën, se zëri ka posë raport me bankën ekonomike, edhe aktualisht e kom për kredit, prej 2001-ës. Po lidhët me fjallë të... Prej 2001-ës, dhe në 2022-ën, para publikot, dhe më dhonë, kur një cent së është konfisku, kur së kom qenë në nëhetime? Së është hetu asë një cent, jo konfisku, sepse asë Liburni nuk tha që ju ka konfisku. A, diqka tha që Liburni, jo, që tha Liburni, tha që... Jo, mërë, që ka tha Liburni? Liburni tha që, o, ndalë hetimin gjysë. O, ndalë hetimin gjysë. Po, o, ndalë hetimin gjysë. Nga policia është ndalë hetimin gjysë. Qërë, edhe njëherë po thamë. 3 milion, 3 milion, mësë marë 3 milion, që në e tëmës. Pra, po thamë që tu, mëse është hera parë që jam të studio të juja treja, që tash nuk janë bashkëtreja, ja këni një smoti këto, nëse, në qëfar do periudhë dhe kohore, pej 2001-ës, jo në derë në gjirë logari të eme 3 milion, në qëfar do periudhë, jo në prillë, ku ever 3 milion, unë e zdalë më kur në televizor, është genjështë e reposter, dhe më thonë, për mes avokatit tim, Besnik Berishës, e kena pa ditë, kjo thamë ka thonë dikush, unë e pres pëjtu mes në gjyshë me kalzu kush i ka thonë, dhe më thonë, pres pëjti me të regu, kom komuniku me për kredit, më kanë kërku falje që kjo është një trillim, dhe më thonë, këtë këtu janë sulme, për shkak me mështin defanziv për qëtu, se këta si përmenen pak ma heret, për i përmenen si qita shtash, dhe më thonë, s'lojnë gjo pa përmen, a në 2019 vishin studio, dhe më thonë, për momentin jam i keq, se pja u qes, ku i kom thirë në studio, ja, bera, aty nuk, o pa shash i keq, që këna minu, le ta shërujme dhe njerë, Ermal, ju në prill, në këtë prill, në asni prill, në asni vit, në asni rëthon, nuk mu kanë dirë 3 milion euro në gjirologari, edhe kur ushit kompania, kur shpjegu njerë të Adriatiku, unë jëmë konë pronar, po jo shumic i Gazetës Ekspres dhe i të shtotëshit, jëmë konë të 34-5% i kom pos, as totali shqitjes nuk është qaqë, e limon pjesa jame, në asni rëthon, e ku marë kompanin 2013 me 8 punëtur, e ku mbonë në 2, kur e ku mshriti, ku mposë 150 punëtur, nuk e kopë qatë shifër. Ku më punu shumë, si të qofë problemi jemi kë. Po ku, rëver, s'ka ndodhë më mëdirë dhashmijete, as për Shqipnis, as për Aziz, as për Hongkongit, as për Dreshit, as për Birë. Nuk përdu më marë me tëmën, e një mëti, nuk e di që ka gjëtë, dhe më thonë më marë me trillime tila, po kjo nuk ma hupë fokusin as pak, se si që ka thonë Liburni, në tash përdu më thonë, ku që ka po qëtë, se s'ka që ka qëtë, as kjo, as Liburni, as kërkush. Dhe më thonë, liber e qelë në jam, kretë ministrit i kanë, kretë janë ty hetu, edhe ku e kanë posë komunën, ma hëtë ishën shpinë. Kërë në prish, pëse dheja me vëtëvendosim, kanë kalzu, e kanë hetu shpinë temen vëtërnik, një 6 mujë, a më ma legalizu, a mësë ma legalizu, në fundë e kanë legalizu, që konë ketë me letra. Dhe më thonë, e moj menë edhe trullin, sa ka ble, unë e kom ble trullin 2006-ën, e më kujtohet, centëm centë, Liburni e ble në banesën 2019-ën, thë e ka s'pëm kujtohet. Ka ble banesën, baba i Liburnit, 600 euro. 600 euro e ka ble. Në Marigun.
600 € metrin katror. 600 € metrin katror. E ka ble banesa e babës Liburnit, e ble me në 2019, e deklaruar me në 2020. A për shumë më mirë për mbaj me anunci ai. Dhe më thonë, është 88 metra katror. Ti e ki mision. E ai që ka ka, ai mision mas më kalzu. Unë se ka mision, ai e ka mision me në kalzu, ai detyrë me në kalzu. Dhe më thonë, banesa edhe Tina dhe babës. Se nëse u marrë dikush me baba mas pari, këta e në marrë me baba.